Selamu aleykum. Sahabet, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mestirash ishin burim frymëzimi për ne edhe në përpjekjet e tyre për të njohur më të thellën prej kuptimeve kuranore, për të gjetur më të mirën edhe më konkretën prej gjitha tyre udhëzimeve me cilat në ka begatuar Allahu fuqiplot. Në debatin e tyre për cilin kemi filluar të flasim, lidhur me atë se çka në Kur'an na frymëzon më së tepërmi edhe na inspiron që të ushqejmë shpresë në mëshirën e Allahut fuqiplot, tani në këtë debat merr pjesë edhe Uthmani i Biri Affanit, Allahu qoftë i kënaqur me te. Uthmani thotë, e kam lexuar Kur'anin prej fillimit deri në fund dhe nuk kam gjetur fjalë e cila të jep më tepër shpresë, e cila të bën më tepër optimist, e cila të frymëzon që për një moment të ndjehesh komod pse je robi Allahut dhe pse ai është Zoti yt. Nuk kam gjetur fjalë e cila ka domethënie më të thellë në këtë drejtim se sa fjala e tij në ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Dhe informoj dhe njoftoj robrit e mi se un jam falësi i madh i mëkateve dhe mëshiruesi i madh për ta. Neve e kemi obligim që ta njohim Allahun pa dyshim. Atë njohje, një pjesë të saj, e cila është shumë e vogël gjithsesi dhe e kufizuar, e kemi të natyrshme në shpirtat edhe në zemrat tona. Natyrshme e dim se Zoti ekziston. Mirë po, nuk mund të arrijmë natyrshëm deri te njohja e mirëfillt e ti pa ndihmën e shpalljes. Dhe ne njohtohemi me Zotin fuqiplot, sa ma tepër ta njohim, aq ma tepër e duam, aq ma tepër e respektojmë, aq ma tepër nga njëherë ndoshta edhe dridhemi para madhërisë së ti, ndjejmë frikë prej madhështisë së ti, ndjejmë frikë prej faktit sa e na trajton me mirësi të vazhdueshme, ndërsa ne sillemi në situata të caktuara, sillemi keq me te. Mirë po, për te i kësaj, me gjithatë duhet të mos harrojmë se Allahu është falësi i madh i gabimeve tona, është mbuluesi i madh i tmetave tona, është ai i cili mëshirën e tij e ka shëndruar në një ofertë shumë të begat për neve, e ka lënë fare pranë dorës së çdo njerit prej neve. Na e ka mundësuar që për një moment edhe në situatat më të rënda, edhe në situatat njerëzisht më të pashpresa, ne prapse prap të kemi arsye për të shpresuar, të kemi arsye të bëhemi optimist edhe të mos dëshprohemi në asnjë mënyrë. Fundja, ajo që në të vërtetë Allahu i madhruar na obligon kur flasim për te, është që për te të flasim ajo që është më e mira. Ne në përgjithësi jemi të obliguar të flasim vetëm mirë, po kur është në pyetje Allahu dhe madhria e ti, atëherë atë duhet të prezentojmë para të tjerëve. E sidomos para atyre cilët nuk e njohen, të prezentojmë si falës të madh edhe mëshirues të madh. Ekziston edhe ajo ana tjetër pa dyshim, madje me njëherë pas këti ajeti vije wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, dhe njoftoi edhe informoi robrit e mi se edhe ndëshkimi im është gjithashtu i dhëmshëm, edhe është i rëndë edhe i vështirë, por megjithatë në të gjitha situatat ajo ana pozitive, ajo ana shpresëdhënëse duhet të jetë dominuese, nga se nëse i drejtohemi Kur'anit do të gjejmë se në komplet ligjërimin kuranor dominon shpresa më shumë se sa dëshpërimi.